Kreu i SPAK Altin Dumani, së bashku me 4 prokurorët Arben Kraja, Adnand Xholi, Elida Kaçkini dhe Vladimir Mara kanë udhëtuar drejt Brazilit. Mësohet se Prokuroria e Posaçme ka nisur hetimet për çështjen e trafikut të drogës nga Amerika Latine në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. Burimet i thanë Klan News bëhet fjalë për një ngarkesë droge që u kap në Spanjë vitin 2021. Me kërkesë të Prokurorisë së Posaçme u arrestua shqiptari Ismail Zeneli. Ai dyshohet si një nga organizatorët e trafikut të drogës nga Brazili dhe Ekuadori në Europë. Në një njoftimin e asaj kohe, SPAK deklaronte se ky shtet as koordinonte me bashkëpunëtorët e tij transportin e drogës drejt porteve europiane, kryesisht në Valencia të Spanjës. Pas prangosjes, ai u ekstradua në Shqipëri. Autoritetet shqiptare e akuzojnë edhe për planin e vrasjes ndaj dy vëllezërve. Emri i tij u zbulua nga bisedat në aplikacionin SKY ECC. Vizita e prokurorëve të SPAK në Brazil dyshohet se ka lidhje edhe për një ngarkesë kokaine që u sekuestrua në këtë shtet në vitin 2019. 617 kg drogë ishte ndarë në disa pako që mbanin logën e skuadrës së Elbasanit. Kjo është vizita e parë e këtij niveli nga përfaqësues të SPAK që udhëtojnë drejt Brazilit për të hetuar përfshirjen e shqiptarëve në trafikun e drogës. Shumë ngarkesa dështuan të shkonin në destinacion për shkak të prishjes së pazareve.